Jam e martuar që 3 vite, por një plak ma kryen atë punen, sepse ka shumë të madhë. Me bën që të me dridhen këmbet, sa her që krye mardhenje. Përshëndetje, duhet ndaj me ju një histori timen. Eshte pa mundur që të mbaj akoba brenda vetes, por si fillim duhet që të ngelim anonime. Jam e martuar dhe kam një vajzë nga kjo martesë. Me bashkëshortin kemi kaluar mirë, por kohet e fundit ndryshuan shumë gjëra. Kemi pasur shumë grindje si çift dhe uftohem shumë me njëri tjetrin. Mbase sepse ai nuk më vlerëson dhe respekton aq sa duhet dhe aq sa unë e meritoj. Duke sikur lumturia ime nuk ka rëndësi për atë, por thjesht interesi i tij. Nëse nuk e justifikoj gabimin që kam bërë me këto, pasi unë e tradhtova atë. 3 vite bashk dhe unë e tradhtova me një tjetër, që është 20 vite me i vjetër se unë. Pra, po e tradhtoj me një plak të moshuar. Nuk e di se si ndodhi, por ja që u bë. E ndeshja shpesh rrugës atë person, ndalon të dhe me qeshte. Dita ditës, si kur me hyrin e zemër. Bëra gjbëra, i zjeta numrin dhe i shkruajta. Si fillim për ta pyetur se çfarë kërkonte nga unë, por si përfundim, Una takova me te dhe patë mardhenje disa herë bashk. Edhe pse është plak, atë në mes të këmbëve e ka shumë të madhë se burrim. Nuk e di se çfarë po më ndodh kur e kryem atë punën së bashku me plakun, por këmbët me dridhen dhe nuk mund t'i daloj dot. Nuk e di pse, por nuk ndihem as pak në faj që e bëra. Thjesht ndoqa zemrën dhe ndjenjen. Se di andjej dashuri për te, apo thjesht kam gjetur pak ngrohtësi tek ai, gjë që bashorti po ma mohon, apo ndoshta, vetëm se në marrëdhënie është shumë i mirë se burri. Një javë po bën që e kam njohur dhe ndjej që mund t'i besoj për çdo gjë. Ama ndonjëherë dua që të heqë dorë nga gjithë kjo. Ndonjëherë nuk dua, sinqerisht as vetë nuk e di se si i hyra kësaj rruge. Se kisha menduar që do të tradhtoja burin tim, por jeta paska shumë të papritura. Por me papritura me ndodhi me pas që do ju tregoj tani. E di që jam gabim, por nuk mundem që ta shmang këtë pjesë. Është diçka që e kam bërë dhe nuk e kthej dot me pas. Ai më kërkon që të takohemi përsëri dhe unë nuk i them dot jo. Nuk jam më atë për marrëdhënie apo për para, sepse këto gjëra nuk më mungojnë edhe aq shumë. Por e gjitha është tek cilësia dhe tek detajet që ai bën kur kryen marrëdhënie me mua. Tek e para është gjatësia, e cila jo çdo kujt ja fal Zoti këtë gjë. Ai edhe pse është në një moshë të thyer, prapse prap Ajo vegla në mes të këmbëve i punon si një djali të ri. Pra, ndoshta e para është gjatësia, pastaj e dyta është mënyra se si e bën kur është me mua në shtrat. Sidomos kur e bëjmë nga mbrapa. Unë nuk e shoh atë dhe nuk dua që ta shoh, sepse për nga pamja është i moshuar dhe nuk është i më tërheq dhe sa herë që e bëjmë atë punën nuk kam dëshirë që të jem fetyr me atë. Por unë thjesht rihem dhe ai më del nga mbrapa. Para mendoj shumë djem të tjerë të bukur, sikur po bëjnë me mua. Dhe ndërsa ai e bën, unë thjesht e ndjej shumë thellë dhe kjo gjë më kënaq pa mas. Gjatë asaj kohe harroj se ku jam. Mendoj se jam në ndonjë vend të bukur, duke e bërë me ndonjë djalë të moshës sime. Por pastaj, pasi e kryem, nuk është ndjejt ndo një dashuri edhe të madhe për te. Por thjesht, respektin dhe dashurin që ai ka për mua, vëmendjen dhe besimin që ai me jep. Këto kanë shumë rëndësi për mua, dërsa bashorti ka haruar që ka një grua në shtepi që ka nevoj për pak vëmendje dhe pak përkushtim. Edhe pse bashorti im e ka mjaft e vogël atë, mundet në ndonjë mënyrë që të gjej mënyrat e reja
për të më kënaqur. Të paktën të ndroj ndonjë pozicion, apo të bëj ndonjë gjë, ose të ndroj të paktën shpejtësinë, dhe jo ta bëjmë gjithmonë njëjtë, që gati 3 vite pa ndryshuar asgjë. Edhe të vogël, edhe nga dal, nuk shkon. Sjellja time shtyri që ta bëja këtë hap, sepse në qoftë ai do të ishte krahmeje e të më mbështeste, nuk do ta bëja këtë radhë. Por ja që iku tani dhe nuk po mundem që të ndalem, pa u takuar me plakun. Nuk mund t'i ndryshoj gjërat, veç se të eci për para në këtë mënyrë. Nuk kam me kë flas e t'i tregoj këtë sekretin tim, sepse do doja shumë që t'i kisha një njeri, që të paktin të kisha besim në te, dhe t'ja tregoja të gjitha se çfarë bëj me plakun. Kam nevoj për këshilla dhe jo për ofendime. Të dashur lezues, nëse jeni kundër kësaj femre, e cila është e martuar, dhe njëkohësisht kryen marrëdhënie me një plak të lagjes, bëjni video në like. Të gjithë ju që jeni kundër kësaj gruaje, bëjni video në like, leti tregojmë që po bën një gabim shumë të madhë. Dhe ndërsa, të gjithë ju që e mbështesni, atëherë komentoni dhe lini një koment, sepse kjo do i lezoj të gjitha. Faleminderit shumë të gjithëve. Përshëndetje, dua që të ndaj me ju një historinë time. Është pamundur që të mbaj akoma brenda vetes. Por si fillim dua që të ngelem anonime. Jam e martuar dhe kam një vajzë nga kjo martesë. Me bashortin kemi kaluar mirë, por kohët e fundit ndryshuan shumë gjëra. Kemi pasur shumë grindje si çift dhe u ftohem shumë me njëri tjetrin. Mbase sepse ai nuk më vlerëson dhe më respekton aq sa duhet. Dhe aq sa unë meritoj, duket si ku lumturia ime nuk ka rëndësi për atë, por thjesht interesi i ti. Nuk e justifikoj gabimin që kam bërë me këto, pasi unë e tradhtova atë. 3 vite bashk dhe unë e tradhtova me një tjetër i cili është mbi 20 vite me i moshuar se unë. Është një plak. Nuk e di se si ndodhi, por u bë. E ndeshja shpesh rrugës atë person, ndalon të dhe me qeshte, dita dite si kur me hyrin e zemër. Bëra çbëra i gjeta numrin dhe i shkruajta, si fillim për ta pyetur se ç'kërkonte nga unë, por si përfundim, unë u takova me të dhe patem edhe marrëdhënie së bashku. Nuk e di pse, por nuk ndihem as pak në faqe e bëra, thjesht ndoqa zemrën dhe ndjenjen, se di a ndjej dashuri për të, apo thjesht kam gjetur pak ngrohtësi tek ai, gjë që bashkëshorti im po ma mohon. Një javë po bën që e kam njohur dhe ndjej që mund t'i besoj për çdo gjë, ama ndonjëherë dua të heq dorë nga e gjithë kjo, por ndonjëherë nuk dua, sinqerisht as vetë nuk e di se si i hyra kësaj rruge. Se kisha menduar që do t'a tradhtoja burrin tim, por jeta paska shumë të papritura. E di që jam gabim, por nuk mund t'a shmang këtë pjesë. Është diçka që e kam bërë dhe nuk e kthej dot më pas. Ai më kërkon që të takohemi përsëri dhe unë nuk i them dot jo. Nuk jam atë për marrëdhënie apo për para, sepse këto gjëra nuk më mungojnë, por jam për respektin, dashurinë, vëmendjen dhe besimin që ai më jep. Këto kanë shumë rëndësi për mua. Dërsa bashorti ka haruar që ka një grua në shtëpi që ka nevoj për pak vëmendje dhe pak përkushtim. Sjellja time shtyri që ta bëja këtë hap, sepse në qoftë se ai do të ishte krahmeje e të më mbështeste, nuk do ta bëja. Por iku tani, nuk mundem t'i ndryshoj gjërat, veç se të eci për para në këtë mënyrë. Nuk kam me këtë flas dhe t'i tregoj këtë sekretin tim. Kam nevoj për këshilla dhe jo për ofendime. Nëse mendoni që po bëj gabim, që po tradhtoj burrin tim të ri me një plak të moshuar, bëjni video në like. Dhe nëse mendoni që po bëj gjën e duhur, atëherë komentoni dhe ma spjegoni arsyen përse. Faleminderit.